Ditën e sotme në ambientet e Universitetit Fanoli për mesin ceremonie janë dekretuar drejtuesit e ri të këtij stafi akademik. Në fjalën e rastit, rektori i ri, profesor dr. Dimitri Bello, ka shprehur falënderimet për të gjithë votuesit dhe fituesit në organet më të larta drejtuese, duke shprehur gatishmërinë e tij për bashkëpunime. Duhet ju falenderoj të gjithëve për mbështetjen që më dhatë, duke më zgjedhur në këtë detyrë kaq të rëndësishme drejtimit të Universitetit Fanoli. Dua të falenderoj gjithë rektorët që kanë qenë që nga profesor Pëndavini, profesor Merua, profesor Jashari, që po le mandatin tani, sepse më kanë mundësuar që të hyjnë me një godinë të mobiluar mirë, ta themi, përsa i përket akreditimeve dhe funksionit që ka një universitet. Duke u bazuar në këto pika të forta që ka pasur me drejtuesit, profesorët, do të ecim edhe më para të gjithë së bashku, si një familje e madhe, si kush të bëj detyrën e vetë, për t'ju përshtatur edhe sfidave të kohës, si që është pandemia, që është në vazhdimësi tani procesit mësimor për përmbyllur vitin akademik, por edhe numri studentëve të cilat ne do t'i shohim në vazhdimësi, pikat më të dobta që mund të kemi, që jo çdo gjë varet nga ne, por duke kërkuar, duke ngritur forcën zërin atje, forcën e zërit atje ku duhet, në organet përkatëse, besojmë se do i arrim. Gjithashtu është bërë dhe emërimi i dekanëve dhe i përgjegjësave të departamenteve. Kështu, dekani i Fakultetit të Bujqësisë emërohet profesor Gjergj Mero, në Fakultetin e Edukimit dhe Filologjisë emërohet dekane Jonela Spao dhe dekane tek Fakulteti i Ekonomisë Ledina Alolli. Për sa i përket përgjegjësave të departamenteve tek Shkencat e Natyrës dhe Humane, kemi emërimet e Magdalini Vampa, për Matematik Fizik Artur Adili, për Informatik Rafael Prodani. Në departamentin e Bujqësisë emërohen përgjegjësa Besnik Skënderasi, Ilir Sosoli, Irena Kalço. Në Fakultetin e Edukimit dhe Filologjisë, përgjegjësa departamenti dekretohen Albina Pajo, Metin Vengja, Anila Saraci, kurse tek Fakulteti i Ekonomisë Anila Manshka, Sonela Stilo, Esmeralda Shkira. Zgjidhjet për përgjegjësa në departamentet e tjerë do të mbahen në 15 shtator.